Dhe le shikues të ndëruar, po foli edhe unë tash me gramatik, e kem edhe një pik tjetër, hej, nal, ka dal, shka. Unë e dashta me prezentu dikon tjetë, po ti kush je? Ti bojës prezentoj e kënë du, unë shka po ma në një më kënë e ka prezentu një marë me prezentu, po unë shtjellë në këto. Qëllën ba unë shtjellë, vla? Qëllën ba unë shtjellë, që gjithë ka pas ki nevoj, që qështu ka bo shëo zja, ty e o zja, pas ki nevoj me ta shkun, shëto zja, që ty me ta ngrej, timin ma mirë për pjetë, bojës. Ti mas pari, a e di kush, ku je? Ku jam në Zvicër, bojës, se si kesh në Zvicër, janis të i ardh i rafranga, va dishë është ti në zanë hundë. Ti në zanë hundë, si me konë të ardh i rafranga në Kosovë, që ashtu ti në zanë hundë i rafranga, va ty në Zvicër, bojës. Po, e ti pe i ka i ti ardh? Unë e bojës prej Gjermanis. Prej Gjermanije? Prej Gjermanije. Shka po lip në Zvicër, pra? Shka po lipi, me mardë bojës me punim në zanës, ne konë. Qesh? Më zezën, bojës me punim se, mas i nota vitit rri, adine në Gjermani e kanë shrejnë gjithë ka, adine edhe shlekte vetër, njeve në shlekte vetër nuk në pagun ba ushtjela, e në shqiptore që shtu kuna i më shrejlin, shlekte vetër në këshyrim dikun me himrema, jën në i pod, jën në i zhjak, jën në i ka me lydi, shka, më nëzër, bojës, pore, skon, gërbe, mos me konë që kjo në zezën, me nënë që rrim në shqiptore, da, në ishim shku krejt për Kosovë, bojës. Pa ti më së fërë qaqë të madhe. Pse ti muëtër, ti dada, apo menon si se din Gjermën të Zvisranta, apo menon si se din si në shkabojmë zezëna, gjysa rënojmë prej socialit, e këna i shkujnë anëzojnë a i bështën dhe sot mundën. E në Gjermëni qësh është kjo punë? Qësh po kalan të në Gjermëni? Unë e qësh po kalan, ja? Qësh ka me kalu, bas njërë i në bëhën. Rruje, pa vishë të shili që të shkohë që të. Hajt, hajt. Pa që të shili që të shkohë që të shkohë. Atë një majë, në? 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 Qësh në Gjermani? Po, në Gjermani, qësh po kalan? Rut. Qësh? Rut. E dhe i herë dat? Rut. Rut. Rëp më doke si krut njerë. Aaaa, qërë më shqikë. Rut, e ka e ti e datë. Unë jam e Zvicrës. E Zvicrës? Po. Ti botë që Zvicrës ku ka? Po. A si e ju në datë, a? Jo. E ku ki dajt datë? Unë e dajt i kam në Lucernë. Thash musikin vëksh. Aaaa, gati a qilove. Ja, bre. Ja. E shush botë ti në Lucernë, a për një me Zvicroni, ja? Që, krejt, pej poshtit, pej majt gjishtat kom stirin, majt flokës, Zvicroni. E ta poshë, horin, e ku e kim su gjuhën bosti? Kun, këtu në Zvicër, qësh me goj? Kusht ta kam su? Fa, jo martu me shqiptar. Shri, e ljuja Zvicron, ljuje, ko ke martu për letra në kozu. E ta poshë, horin, bosti. Ja, se përna thuj njeve shqiptohëve, njeve albanirë, që përna i merë një pljohka të Zvicrës e Gjermanisë, veç për letra, qërë jeshu ti e ki morë shqiptohin me tapu pasoshën e gozohën, e të kajt i ki morë datë. Po të më të kalëzua. He, bukler, a mos është tigër, a mos është i deqionit. Tigër, i deqionit? Se veç deqionit ko kanë tigra. Nërmë, po të... Ja, po të në ko morë Luan. Luan. Po, të rovecit. I rovecit, hehehe, e ljuja, datë ljuja. Pas ka mashtru me rësht, të i ta po kuc me rësht. Jo, me rësht. E me shka po s'ka mashtru? Me shka ka pse me mashtru mu? Jo, kur s'ka me rësht, atë shka ka po s'vish në mashtrut, me naj spec. Speci dje, që ta ka kojt specin dje. E ta ka kojt specin, bo. Sa e rovjeci, shka ka në me bu, bo, që rovjeci, nja rush, nja speca, nejse këta posta sa e... Ka dole, iher, ka dole, se nuk është i rovjeci, që qytetit rovjecit, po i komunës rovjecit, i dejnit është. I dejnit. Po. Ba, që aty të unë radrinit, që aty. Qatë. E, ju, e, sa herë zju i shak kryeshe, nejse nuk ma maj ke kryeshe të më gjujt, po gjujt ka me kohë. Qashtu. E, ka mës, he,
E të ka mashtru ti me i nej pjepen të shama i ti, hajtë si me ka di, ose nej bëstën, e ta posha. E që ka për një me dode ke i morë të Kosovës, ha? Po. A ta posha, oj. Bravo të kovë, bot, bravo të kovë. Krejt, një të Kosovës martuemi me nej bo letra, ti e ke i morë këto me ti bo letra ty. Bravo, apo që kanë hecë, bot që Zvicëran. Po, bravo, bravo. Ja kini njësë, ja kini njësë me përparu, qërë edhe nej ditë ju në Zvicër. Në qëfë se zdini gjuhën Shqipe, ju s'kine me pas t'ardhë me hish. Ju ka hongër drejsh. E, mos falmo. Dhe ndu kajnë Albani shkanës, dhe në tu has kajnë që konë findajnë libe. Qish? Po, sa mirë fulla, Gjermani. E, të poro. Gjermani ishtë ke kjo, a? Nëjse, Gjermani ishte e ba u shtjelës, është. A, e, një me ti i erdhe për nëzëzën me punu? Po, bëc. A, bëdo me da gjithë një punë? Ku dunsh, bëc? O, qyre, këta ku jënë hunç, me siguri dikush e nxet dikonin, si ta gjoni punë. Qyre, qaj kryjt e bau shtjelës e fanë, s'ka që aty, që? Që, që, që kë, i kohaj ti? Shrik, ma ti, më moje që të shkoj, moje. U su të qovi, her tigri dhe sionit, që. Një, bëc, i duar trokiti se shky ku kaj dhe sionit. E ta posha, hojnë, bëc, bravo, të ku. A mos u leo dhe ushtroj pak muskit, mu në shëllë qështëm, ja mos qështëm. Po, a? Po, me që rrujë se po marrë, zënë shkollën botë. Po, nari herë, po pse i ki morti shkollët me vejë, s'jon ka kuptojën e. Bosë, ku e shkojsh, ti e rrët, o, rrët, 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 po, rrët. Rrët, ku e shkojsh me punu, dikon dhëtë mi pas haljetë të tua, botës. Nuk shkohet në malë pasakinjët, zbohet, këtë mi posë të muat. Mirë, kije. Rëtë, si nuk pojës gati shumë, a kina i punë këtu për bërë ushtjela, s'ka ku gjellë. Ja, ka sa dush në dzejzën, sa dush ka punë në Zvicër. U kërëj, datë, të qafi një herë, të qafi, e halal të bomë, zoti, e gëzuar e vitiri, gëzuar vitiri edhe ty edhe kajtë shqiptorëve të Zvicër, edhe faliminar shumë botës. Si e kim su gjuhën Shqipe, kalëzën ju edhe tjera dhe letë shkojnë Kosovë, se nështë të rahatuan ju del në fokë. Ma shko që ma doren? Ja, bre. Ka dole. Në falë, bo, si e mësu armaturën, une, ty e shtramu armaturën me durë. A, bot. Rët, pali me shumë, mu shire ku ku ka kamira, rëpt. Po. Shire ku ku ka kamira. A, o, të më po që jo kamira, a? Nalu? Po, që. Që të ka morë shkollën që ishte pritë mas jo ka morë kamirë. Hak, largona. A mu i mi u funë majnë Albanër që të kërëta. Po, falju, falju. Uuu, që ku pëshkollën aty kamirës të vesënjore Zvinsërë. Hej, ale Albanër vëdizin in Shfajtës, së zamen mi të rrutë, edhe me televizionin matë mirën Zvinsërës, ju rrujmë gëzuar vitin e rritë për tigrët dëshonit. Bravo! Rrët, rrët se s'pë ju marrë ku ma tje për që tu, gëzuar viti ri, krejt Albani rëbos, e heca une se pa e gjithë nej fronë, kënë së shqeorë. Une, tu rëj, gjosh punë, hajte, të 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 të. Albani rëmi rëpon, shimë bëco. Rrët të një. Ja, ja, kërgjohës, është kërgjohës, është më shtalin. Notën e një rëbos, i gëzuar viti ri.